Studiusi i njërë dhe prifti arbresh, Antonio Belushi, është nëruar nga komuna e qifti, qivita, në kalabri me titullin kalorës i Skanderbjeru, kavaljere di Skanderbjeru. Ky titull është dhënë klerikut në shënjë një për punën dhe për qejsin për kontribuimin e ruajtjes së identitetit arbresh. At Antonio Belushi lindi në 15 shtator të vitit 1934 në Frasnita, Frasineto të Krajinës e Kozensës, a i kreo studimet filosofi dhe teologi në Universitetin Pontifik Gregorian të Romës, shëpeu si famutar në fshatat Arbreshe, Shën Konstantini, në Falkunara, në Kishat Arbreshe, në Kozensa, Castro Vilari, ka botuar disa libra se i kante i sakri, tradicionali albanesi, kante fetare Arbreshe, Argalia, në tekstet originale Arbreshe, në Kozensa, në vitin 77, Magia miti e kredence popolare në Kozenca në vitin 1983, Dikcionare frezologiko dhe i Albanezit d'Italia e d'I Greqa, Fjello frezologiki e arbrejshve d'Italisët Greqis në vitin 1989, La pastoricia, ricerka etnografika tra li Albanezit d'I Frasinetë o Kozenca, Blektoria ulluntimë etnografik për arbrejshve e Frasinetës, Kërkime dhe studime ndër dër e Eladës, antologia Arbëreshë në vitin 2003 dhe një varg artikuj studimore. I themendoj dhe tojë revisin e parë Arbëreshë në krejnën e Basilikatës Vatra Ion në vitin 1980 dhe themendoj revisin periodike Lidhja Organi Shokjadës Kulturore Shokjore Gjeç Kastrioti Skanderbeo Kosenca. E ka marrë shumë ekspedita studimore në dërshqiptarët e diasporës në Evropë, Amerikë, Kanada, Australi e tjerë.